Sa për informat për në Turqi, këtu shteti është shumë i inkuadrum dhe shumë i kyçur në zgjedhje. Do me thënë, të gjitha institucionet shtetërore, kur them prokuroria, gjykata, policia, aktivisht marrin pjesë në zgjedhje, duke u munduar të ndihmojnë kandidatit të tyre për prezident, dhe ne ishim parti opozitare që nuk kemi asnjë pushtet përveç tre komunave që u thejtim, komunën e Gostivarit, komunën e Tetovës dhe komunën e Çairit, dhe mendojmë se rezultati është fantastik, bën koalicionin me Bujar Osmanin, përsëri unë kam marrë numër të konsiderueshëm të votave të turqëve. Do me thënë, unë mundova me partin demokratike turke të bëjmë koalicionin, oferta reale e jone ishte shumë më mirë. Sekiz Mayıs Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna ve parlamento seçimine doğru gidiyor. Röportajlarımıza kaldığımız yerden son sıra devam ediyoruz ve birinci tur seçimlerinden sonra en çok konuşulan bir isim ve en çok konuşulan bir koalisyon. VLEN, Değer Koalisyonu, aslında Kuzey Makedonya'nın 7 yıldan sonra yepyeni bir siyasi tarihe ve siyasi figüre dönüşebilme potansiyeline sahip olan bir koalisyon olduğunu Arben Taravari'nin aldığı oylarla biz görmüş olduk. Fakat kafamızda soru işaretleri oldu. Hangi koalisyon bu hükümeti yönetecek? Acaba Bujar Osmani'nin dediği gibi kazanan kazananla mı olacak? Yoksa Miskoski'nin işaret ettiği gibi VLEN ve MRO koalisyonu mu Makedonya'ya yeni yön verecek? Bu soruların cevabını en çok konuşulan koalisyon ve en çok konuşulan isimlerden biri olan Gostivar Belediye Başkanı ve VLEN yani Değer Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı Sayın Arben Taravari'den öğreneceğiz. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim bizlere vakit ayırdığınız için. Hayırlı olsun diyelim. Çok zorlu bir süreçti birinci tur. Belediye başkanları bir tarafta, bir ülke yöneticileri, başbakanıyla, dışişleri bakanıyla bir farklı tarafta ve yine de muazzam bir oy potansiyeli aldı Değer Koalisyonu. Tebrik ediyorum. Siz birinci turun sonuçlarından memnun musunuz? Ve ikinci turda nasıl bir yön izlemeyi düşünüyorsunuz Değer Koalisyonu olarak? Faleminderit për mundësinë, kënaqësi që të jem mysafiri juaj. Është e vërtetë se morëm një sasi të konsiderueshme të votave, duke marrë parasysh se ne ishim parti opozitare, 4 parti, dhe nga ana tjetër kundër kandidati jon kishte 9 parti për kraje, prej cilave ne ishim 4 parti shqiptare, kurse nga ana tjetër kishte parti boshnjake, 2 parti turke, që ishin në koalicionim me për kraje të Bujar Osmanit, ato janë në pushtet, parti Rome gjithashtu, parti Shqiptare, dhe morën një sasit konsiderueshme të votave Macedonase, po përsëri edhe ne, si parti borëm, do me thonë ishim dikundi 20-30% ma pak se ato, që për kushtet të Macedonisë është rezultat fantastik, duke marë parasysh se partite pozitës, do me thonë për Bujar Osmanin, kishte për kraje për institucioneve shtetërore. Sa për informat për në Turqi, këtu shteti është shumë i inkuadrum dhe shumë i kyçur në zgjedhje. Do me thënë, të gjitha institucionet shtetërore, kur them prokuroria, gjykata, policia, aktivisht marrin pjesë në zgjedhje, duke u munduar të ndihmojnë kandidatit të tyre për prezident, dhe ne ishim parti opozitare që nuk kemi asnjë pushtet përveç tre komunave që u thejtim, komunën e Gostivarit, komunën e Tetovës dhe komunën e Çairit, dhe mendojmë se rezultati është fantastik, që në qoftë se ky rezultat përkthehet në mandatet të deputetëve, është 17 deputet për partitë e opozitës dhe 13 deputet për ne në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, që është rezultat fantastik, dhe në qoftë se i marrim këto numra, domethënë në mënyrë të rahatshme, besoj se VLEN-i si opozit, zbashku me VMR-on do të formojnë qeverinë e ardhshme pa asnjë farë problemi, do të kenë numra bile tepër se sa që duhet. Sayın Başkan, evet 4 Arnavut Partisi olarak Değer Koalisyonu yaptınız fakat istatistiklere baktığımız zaman siz Gostivar Türklerinden çok oy aldınız. Bu bir yadsınamaz bir şey. Mesela bu söylemleri İzzet Mecidi'nin özellikle Saf Arnavut Koalisyonu söylemlerini bazı taraflar tahmin edebilirsiniz. Şu an Avrupa cephesinde olan bazı taraflar eleştirel yönde eleştiriyorlar. İşte Arben Taravari Türkleri saymıyor diye bir eleştiride bulunuyorlar. Bu gerçek midir? Ve Türkler size inandı. Hem yerel seçimde inandı hem burada inandı. Peki parlamento seçimlerinde yine Türkler size oy verecek mi? Do me thënë,
Unë jam zgjedh këtu dyherë kryetar komune me përkrajen e shumicës edhe të Maqedonasve, edhe të Turqve, edhe të Shqiptarve normalisht, e cila është populata kryesore, edhe këto zgjedhje prezidenciale, edhe pse partia turke, dy partit turke, bën koalicionin me Bujar Osmanin, përsëri unë kam marrë numër të konsiderueshëm të votave të Turqve, mund të jemi 1%, mund se 20-30% pa dyshim, duke qenë partia atyre me BDI-n apo me partitë e pushtetit, me Bujar Osmanin, dhe Ngostivar vazhdimisht, edhe Arben Taravari, edhe partia jonë, ka marrë përkraje prej qytetarve turq në Ngostivar. Edhe në zgjedhje parlamentare, edhe në zgjedhje lokale, që mua më bën kënaqësit veçantë, kur e shof se kam përkraje prej qytetarve turq, pavarësisht parti, se nuk janë të gjithë turqit antar të një partije. Disa janë të pavarur, disa nuk janë antar, dhe ato pa dyshim që më përkrajen, më besojnë si njeri, dhe vazhdimisht e kam pasur përkrajen e tyre, dhe unë me krenarit madhe e them se ne jemi koalicionin të katër partive shqiptare, por kemi marrë vota edhe prej turqve pa dyshim. Turk Demokratik Partisi'yle konuşmuşsunuz, ancak anlaşamamışsınız. Bunun nedeni nedir? Neden bir Türk veya Boşnak koalisyonunuza dahil olmadı? Domethën unë mundova me Partin Demokratike Turke të bëjmë koalicionin. Oferta reale e jona ishte shumë më mirë. Ne i dham TDP-s për shembull vendin numër 4 në zonën zgjedhore numër 6 në Pollok. BDI-ja ia dha vendin numër 6. Në zonën zgjedhore numër 5 Struga, Okri, Kërçova, Dibra. Ne i dham TDP-s pozicionin numër 3, kurse BDI-ja ia dha pozicionin numër 5, shumë më keq se ne. BDI-ja i dha Bartës liste në 3 ose në 4, ne i dham Bartës liste edhe në 3 edhe në 4, por ato vendosën që është legjitime, që të shkojnë me BDI-n, arsyeja pse nuk e kam qartë, disa thonë se ka arsye lukrative, do të thënë ka prapavit që dikush ka qenë i gatshëm edhe t'ua financojë kampanjen, nuk e di a është e saktë, po rotullohen kështu biseda, pavarësisht është vendim legjitim dhe ato kanë menduar të shkojnë me BDI-n. Kjo është shumë legjitime për ato, po them nuk mund ta kontrollojnë 100% qytetarin turk, sepse them për shembull Ngostivar 40% të votave turke i kemi marrë ne, 60% i ka marrë TDP-ja. Sayın Başkan, Ali Ahmeti dün Tiran'daydı ve Albin Kurti'nin de size yakınlığını biliyoruz. Otomatikman benim kafamda şöyle bir soru oluşuyor. Acaba bu savaş Arben Taravari ve Bujar Osmani'nin yanı sıra, Blen ve Avrupa cephesinin yanı sıra bir Albin Kurti-Edirama savaşı olabilir mi? Jo, nuk mendoj se është betej ndërmjet Albin Kurti dhe Edi Ramës. Ne kemi raporte të shkëlqyeshme edhe me Albin Kurtin edhe me Edi Ramën, po është e vërtet se Albin Kurti ka qenë përkrahasi opozitës shqiptare këtu, dhe Edi Rama direkt, shumë më shumë se Albin Kurti, ka qenë përkrahasi BDI-s. Kështu që normalisht shumica e partive apo shteteve përreth duan të kenë ndikim, po sa që ishtë këto e në dy shtete shqiptare dhe duan të kenë ndikimin e tyre në Maqedoni, po nuk them se ka qenë beti, po shumë ma që shumë ka qeni kyqur zoti Rama duke i ndikmuar BDI, se sa Albin Kurti, po Albin Kurti pa dyshim ka qenë përkrahasi opozitës shqiptare. Şimdi biz bu röportajları çekmeye başladığımızdan beri Sayın Başkan çok şükür izleniyoruz. Otomatikman bizim telefonlarımız susmaz oldu. Her taraftan bir bilgi akıyor, bir enformasyon dağılımı yapılıyor. Ve şöyle bir söylem geldi bana. Bir iftar düzenlendi Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nde. Ve bu iftarda Ali Ahmeti vardı ama Arben Taravari yoktu. Türkiye Cumhuriyeti BDI'nin yanında mı? Böyle bir şey söylemek yanlış olur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin burada bir taraf tutması gibi bir şey söz konusu olamaz. Siz BDI'den kıyasla daha çok Türkiye'ye gelip giden bir siyasi figürsünüz. Gereksiz olsun, gerek Bilal Kasami olsun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü bu tip söylemler yerel Makedonya halkını etkileyebilecek söylemler. Natürlich, şun kampas raporte şun korrekte. Bire flamuri Türk në komunën e Gostivarit është vendosur në kohën e administrimit ton dhe jam shumë i lumtur që e kam bë këtë punë. Jo vetëm flamurin turk, këtu është edhe flamuri shqiptar, edhe flamuri shtetror normalisht i Maqedonisë. Raportet shkëlqyeshme me shtetin turk vazhdimisht, bashkëpunim me shumë komuna dhe për shembull oponentët ton politik për mua thonë se Arbeni është shumë pro turk.
Nga ana tjetër tentojnë të marrin votat e turqëve. Unë kam thënë se kam respekt të jashtëzakonshëm për popullin turk, edhe jo rastësisht të gjitha vendimet, punësime, avancime të popullit turk, investime në zona ku jetojnë më shumë turq, kështu që e konsideroj dhe vazhdoj të mendoj se në Gostivar, ku kam qenë kryetar komune, turqit dhe shqiptarët janë të familiarizum disi. Ka familje plot vajza që janë martum në familje turke, shqiptare, vajza shqiptare, dhe e kundërta, vajza turke që janë martuar në familje shqiptare, feja na bashkon të gjithëve dhe unë do të vazhdoj këtë bindje ta kem deri në fund të jetës time, sepse mendoj se kjo frym pa tjetër të jetë kështu, jo vetëm në Gostivar, po në tan Republikën e Macedonisë së Veriut, dhe bashkëpunimin ndërmjet dy etnive, turqë dhe shqiptar, pa tjetër të funksionon ashtu si duhet. Vazhdoj të mendoj se turqit duhet të jenë shumë më afër dhe të kemë bashkëpunim me shqiptarët, se sa të kemë bashkëpunim me Macedonasit. Këtë frymë kemi zhvillu në Gostivar dhe në besoj në të ardhmen edhe në gjithë teritorin e Republikës së Macedonisë së Veriut. Siz çok daha ılımlı konuşuyorsunuz Sayın Başkan. Biz Bilal Bey'le röportaj aldığımız zaman Bilal Bey direkt BDI Partisi'ni FETÖ'cülükle suçlamıştı Sayın Kasami. Siz farkındayım daha şeysiniz, ılımansınız her tarafa doğru. Peki diyelim şimdi parlamento seçimleriyle girdiniz. Sizin artık Cumhurbaşkanlığı olayınız bitti. 80 bin küsur oyla tamamladınız. Parlamento seçimlerinde değer koalisyonu hangi tarafa daha yakın? Avrupa cephesi, değer ve SDSM blogu imkanlı mı? Yoksa Miçkovski'nin istediği gibi sadece değer ve VMRO hükümeti mümkün mü? Ya da değer, VMRO ve bunun yanında Maxim figürü var, znam, biliyorum koalisyonu. Böyle bir, sizce real tabloya baktığımız zaman nasıl bir, 9 Mayıs'ta nasıl bir Makedonya gözüküyor? Do me thënë, pavarësisht dëshirave tona, rezultatet nga zgjedhjet prezidenciale rundi parë tregojnë se VMRO-ja dhe ketë dikundi 52 deri 55 deputet. Kjo është definitive. Besoj se kështu dhe jetë reflektimi. Anketë matë mirë se sa zgjedhjet nuk ka. Vleni dhe ketë dikundi 13 deputet me përmisim të rezultateve pak, sepse të shqiptarët shumë pak dali në zgjedhje prezidenciale. Shumë pak njëre se s'kanë shumë interes, sepse gjasat janë të vogla zgjedhjet shqiptar. Në zgjedhjet parlamentare besoj se Vleni do të ketë edhe pak rritje dhe Vleni jemi parti gjatiste dhe VMRO-ja është parti gjatiste dhe besoj se qeveria e ardhshme mbas 9 maj do të jetë qeveri ndërmjet VMRO-s dhe Vlenit, por patjetër të mbahet rruga europiane e Maqedonisë. Kjo do të jetë kushti domosdoshëm që do të imponohet në qeverinë e ardhshme dhe kjo garancë për rrugën evropiane të Maqedonisë do të jetë Vleni në atë qeveri, po edhe VMRO-ja nuk deklarohet se është kundër Bashkimit Evropian, po thjesht duan që të ketë marrëveshje më të mirë me Bugarinë, që është kontesti që e ndalon Maqedoninë ta vazhdon, po jam shumë i sigurt se do të bëhen kompromise nga gjitha anët dhe Maqedonia shumë shpejt do të bëjë ndryshimet kushtetuese dhe do ta vazhdon rrugën evropiane, kurse qeveria arshme unë mendoj se është punë e kryme dhe qeveria arshme do tjetë VMRO-ja dhe Vleni. Peki, boykot şansı var mı? SDSM'nin ve BDI'nin Cumhurbaşkanlığı seçimini boykot etmesi halinde nasıl bir sistem olur? O zaman Cumhurbaşkanı'nın meclis seçmek zorunda kalır. Hükümet yetkisi Cumhurbaşkanı'nın elinde. Teknik hükümetin devam etmesi mümkün müdür? Ka realisht ka një tendens prej BDI'së që të ketë boykot të zgjedhjeve, për arsye se për ta bloku një institucion si kur është prezidenti i shtetit, këto janë thashe theme që bisedohen, po lësë dhe me nuk e besoj që, sepse kanë kandidat në rundin e dytë, dhe nuk e besoj se e bëjnë bojkot të zgjedhje, sepse edhe atyre nuk ju konvenon që kandidati atyre del me një diferencë shumë të madhe për kundër kandidatit të VMRO-s, kështu që nuk besoj se mund të kaloja opcioni bojkotimit të zgjedhjeve. Sayın Başkan, son 5 sene, 7 sene içerisinde Türkiye Cumhuriyeti-Makedonya ilişkileri arasında bir gerileme söz konusu. Gerek yatırım konusunda gelen iş adamları, gerek ikili ilişkiler, gerek gitmeler gelmeler bir tık artık işte sizin belediyeler seviyesine inmeye başladı. Hükümette olmanız doğrultusunda Türkiye ile nasıl bir ilişki düşünüyorsunuz ve siz gelip giden bir insansınız biliyorsunuz. Türkiye'de milyonlarca Arnavut olsun,
Türk olsun, Balkanlardan gelen insan var ve Makedonya bunların en kalabalığını kapsıyor. Ve özellikle Bursa, İstanbul gibi işte Arnavut ve Türk kökenli yerel Makedonya göçmenlerinin bir vatandaşlık hayali var ve başvurdular bu insanlar. Fakat hiç kimse hala yanıt alamadı. Biz Spasovski'ye sorduk, Sayın Oliver Spasovski'ye. Süreç devam ediyor diye geçiştirdi. Fakat halen müspet veya evet veya hayır şeklinde cevap alınmadı. Hükümete gelmeniz doğrultusunda Türkiye'de yaşayan Makedonyalıların, hak edenlerin vatandaşlık alması için herhangi bir prosedürü başlatma girişiminde bulunacak mısınız? Do me thënë, ne kemi insistu për ligjin për shtetësi si parti politike dhe deputeti Jon Halil Snop që ka qenë shumë aktiv në parlament për ta lëviz këtë ligj dhe për ta hec që të gjithë shtetasit e Macedonisë që jetojnë jashtë vendit, po edhe në Turqi, që të munden të marrin shtetësin e Macedonisë dhe ka pas një blok institucional, sidomos për Ministrisë për Punë të Brendshme që Turqit mos munden të amarin shtetësin e Macedonisë, që mos rritet përtindje e turqve që janë prej Macedonia, jetojnë në Turqi, jo përkosish, po komplet janë të transferumat që jetojnë dhe punojnë. Ne do të insistojmë që ky ligj të zbatohet deri në fund, ligji shtetësisë, sepse ky është ligj, nuk është se ne kemi dëshirë, dhe unë kam familjarët mi, që janë me mbiemrin Taravari, që jetojnë në Turqi, të cilët kanë apliku dhe s'kan mund të marrin, sepse ka pas blok të them penges institucionale, po kemi edhe plot miq shok tjertë prej Turqis, të cilët duan të kenë pasaportën e Macedonisë, edhe pse ato nuk planifikojnë të kthehen, po imaginoni në qofë se marrin një numëri konsiderueshëm i turqve, shtetësin ato nesër mund të votojnë këtu në Macedonisë, që është punë e mirë, unë se di pse, po kjo është edhe frika, mendoj, e popullit Macedonas këtu, që mos dominojnë votat myslimane. Në qofë se mire një tem 50.000, 100.000 pasaporta, atër këtu në Macedoni është në kufi sa ka për shembul njerës të etnis të besimit ortodox dhe sa janë myslimane. Jemi shumë afer. Dhe këtë balans mund të prishet që t'jenë shumë më shumë myslimane në Macedoni se sa që janë ortodox, edhe pse nuk është korekte, por disa njerës fatkecish mendojnë edhe kështu. Ne si qeveri arshme do të insistojmë që ligji të zbatohet. Asgjë mos bëhet. Ligji të zbatohet ashtu si duhet dhe shumica e shtetasve të Macedonisë, me prejardhje prej Macedonisë që jetojnë në Turqi, në qytetet të ndryshme të Turqisë, do të munden të amarin shtetësine Macedonisë. Sayın Başkan, Artan Grubi'nin son BDI mitinginde, Üsküp mitinginde bir söylemi oldu. UÇK ile alakalı. Eğer işte istedikleri gibi gitmezse, Buyar Osman'ın dediği gibi kazanan kazananla koalisyon yapmazsa sokaklara dökülebilme ihtimali, UÇK söylemi çok uç bir nokta artık. Dağa çıkmaya kadar devam edebiliyor. Bu realitede mümkün müdür sizce? Domethën, qeveri, kusht për qeveri është 61 deputet, ketë prej gjithësit 120 ca ka Republika e Macedonisë. Në basë 9 maj do të ketë qeveri 3. Frika e Artan Grupit dhe BDI-së është që 22 vjetë janë pushtet në Macedoni dhe ka krim dhe korupcion të jashtë zakonshë. Ato nuk e kanë frikën e shkuarjes në opozitë, sa e kanë frikën e përgjegjësisë. Por, pa tjetër të luftohet krimi dhe korupcioni dhe qeveria arshme do jetë e pa kompromis në drejtim të luftës kundër kriminelve dhe njerëzve të cilët e kanë keq përdorur pushtetin. Peki, Sayın Başkan, Cumhurbaşkanlığı seçiminde, şimdi siz ve Buyar Osman'ı yarıştınız, Arnavutların oyu ortalama 200 bindi, dağıldı. Az önce demiş olduğunuz gibi Arnavutların Cumhurbaşkanlığı seçimine de pek bir ilgisi yoktu. Peki ikinci turda oy verecekler mi? Özellikle Vlene oy verenler gidin Gordana'ya veya Stevo'ya gibi bir göstermede bulunuyor musunuz? Ne çëndrimi 4 partive që jemi në koalicionin Vlen është që qytetari duhet të voton ashtu si mendon vetë. Ne si parti nuk japim instruksione. Ato 84.000 gati se 84.000 vota që i kemi marrë, ne nuk i kemi në qese, për të garantu dikujt se mund t'i dërgojmë andej ose këndej, janë dhënë personalitetit Arben Taravari, dhe ne antarësin ton do t'a uzojmë që të dalin në zgjedhje, sepse janë edhe zgjedhjet parlamentare, dhe për zgjedhjet prezidenciale të votojnë ashtu si mendojnë ato me bindjen. Në qofë se dikush mendon se Stevo Pendarovski është kandidat më i mirë, ta votojnë Stevo Pendarovskin. Në qofë se dikush mendon se Gordana Siljanovska është kandidat e më e mirë, le ta votoj Gordana Siljanovskin. Në qofë se dikush mendon se s'duhet votoj, mund t'i vendoj një X letrës edhe mos e votoj asë njëri.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Rica ederim. Sağ olun. Dolayı. Çok sağ olun. İnşallah Türkiye'de tekrar görüşmek arzusuyla. İnşallah. Efendim Sayın Arben Tarabari dinledik kendisi birinci turdan son derece memnun olduklarını zikretti, ikinci tura hazır olduklarını zikretti. Arnavut milletinin Cumhurbaşkanlığı seçimlerine çok meraklı olmadıklarını ancak parlamenter seçime daha yüksek bir katılımla katılacaklarını ve Vlen Değer Koalisyonu'nun 13 milletvekili hedeflediğini bizlere söyledi. Özellikle koalisyon doğrultusunda her ne kadar çok yeşil ışık yakmasa da biz yine de kafamızda bir şeyleri oluşturduk. Özellikle Makedonya'da yaşayan Türk toplumunun kendisine Gostivar Belediyesi'nde ve civar köylerde oy verdiğini de göz önünde bulundurarak Türkiye ile ilişkilerini sorduk ve Türkiye'de yaşayan Makedonya göçmenlerinin vatandaşlık durumuyla da ilgileneceklerini hatta bu doğrultuda kendi partisindeki milletvekili Halis Nopçe'nin de çok fazla çalışmalar yürüttüğünü söyledi. Kendilerine koalisyon olarak 8 Mayıs'ta başarılar diliyoruz. Kuzey Makedonya seçime doğru programının sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.